Riti nga kuzhina Neri, sot kam venduar se përgatit për ditë gjymoje, pra një pite me mish të ne dihet, ne jemi shqiptar edhe kemi me kohë gjithmonë kështu. Mas poku një herë njoft, mas me hongër një lajt pites, badi halla nuk bëhet hiq. Kështu që e kom përgatit mishin me parë, gjys kilogrami ose gjys kile mish, 3 qep, një lugë të mesme me krip, ju plot, gjys lugë të mesme me biber, ose një lukë të qajt me biber të zi, mandej i kom qitë pra vaj edhe biber të zi, kur gjotë tjetër i kom ka verdis pra qept, mishin, melmesat, në unën tjetër nevojiten për brumin të ashti, 700 gram mil, mandej 400 ml ujtë të ngroht, pak vaja që është gjithmonë të uj edhe një lukë të gjelës jo plot me krip. Mishin e kom përgatit pra e kom ka rëdis ma heret, më puna mos me zgjatë vidën se do motrave pjë duket gjatë, por unë e gjithë mund kom thonë dhe tham, unë e ma mirë bëj gjatë, por nuk gjuni haq, jam e bo 2 minuta kolaj, shumë a kolaj, është për mu 2 minuta vidën mjë oqitë, por unë nuk qese ceta dy përberë si au të regoj, vetë si të regoj, e kështu që kur nuk gjuj për veti, as nuk ju tham ju e me gjujtë haq, bismillah, e qesim ujnë tek mili edhe përzina brumin me mikser ose me dorës si të doni. Në umën tjetër e morim tash mishin edhe qesim në një ujnë që të ftofet ma shpejt edhe mishin pra në një tepsi që të ftofet ma shpejt pra dhe njerë për të rëgoj 3 qep, 500 gram misht, viqit, blum një lug të mes me jo plot me krip gjysë lugë, ose një lugë të qajt me biber të zi, një lugë të gjelës biber të kuq, ka marru me përmen, vaj edhe tri qip. Ka verdisë një lomë të tur, dhe bërme të zi. Rumi është gati, e nalim tash edhe mikserin, dojna kuleqët. Brumi duket kështu, e marrim pak mirë, e qesim tek të rosa e kuzhinës, edhe e qesim brumin. E në gjeshe pak, me dorë, edhe ndojna guleqët. Gjithë se 7 kuleq. I rrugullisim, si që të mund. Njëherë e marëm të lusën edhe i të hëllojna. Kuleqt i lyna me vaj për mi edhe i rënditim për një minja. Deri sa të zbutën 15-20 minuta edhe kuleqt pra edhe mishi është ftoh edhe kulaqin e fundit e kemi thullu, e kemi lyme vajt gjith edhe e mbullojnë atashti me një folje në ilan të kuzhines, lem të zbutën pra për një 15-20 minuta. Tashkua në zëjt 15 minuta bëllasht.
15 minutave e largojmë atë foljen. Jan zbutur edhe kuleçt. Onën tjetër e morim tepsin e kemi lyme me gjalp ose me vaj e lyni. Edhe kujna me zgjotin e kuleçve. Jan zbutë të aman, ashtë si që duhet me qenë. I zgjasim një nga një. Ta shë morim lugën edhe qesim mishin. Në dy anë pra mish qesim. E mbështjellim edhe petat, dy ëndë. Ja prejna qoshtë pak. Edhe I qesim petat në tepsi. Ose e qëtë një kështë si kur pite, ose e qëtë një tepsi katrore, nuk o lidhe kryesorja tepsi me qenë. Kështu deri në fund pra zgjatën petat edhe mbushën në dy ëndë me mish. E kemi qitë edhe krejt kuleqt në tepsi, tashti e bojna me njëherë edhe bismila prerje. E pites me mish. E lyna përmi me vaj, furën e lqoni me nxehtë në temperaturë 220 gradë që tjetë e nxehur. Edhe e fusim me u pjekë pra mbasi që e lyna tash përmi me vaj. E morën vajnë e qesim në një pjatë vogël. Edhe e lyna për mi pra me vaj piten. Kemi ly për mi edhe me vaj e fusim për me njëherë pra të psin më pjek në furën e nxehur në temperaturë 220 grad. Së 25 minutave e kemi hek të psin për I furës, ashtë pjek shumë mirë, ashtë rreshk, ashtë o si që duhet me qenë e shifni vetë. Kush do me lonë me uftof, e len me uftof, e mbolon pra me një salvet e la pak me ujë. Kush ka qef me hongër pitin e nxehtë si jo në tashti, bashkë me të knoqë veç e qesim pra një pjatë me kost vladit knoqë bismila edhe na buft njëve mirë po ashtu edhe juve se do mos fillestareve pra nese e përgadit një ju beft mirë faleminderit për përkrojnë që ma beni komentet e bukura deri në recetën e radhës nga kuzhina e nerit ju them miru pofshim